Me 22 mars të këti viti, vetëvendosja i mbush 2 vite në kryet të ekzekutivit. A ishte gabim ardhja saj në pushtet, cilat janë rezultatet në aspektin e zhvillimit të vendit? A kemi opozit? A është reformuar kjo fundit? Po në rafshin diplomatik, ku ndodhe Këtyre dilemave duam t'i japim zgjidhje me tëftuarin e sotëm në kuadrën me zotin Gurakuq Kuqi, i doktoruar në fushën e mardhënjëve në dërkomtare, dhe historisë të diplomacisë. Zoti kuçi mirë se erdha në kuadër. Mirë si jeje, mirë bravo. Ëh, uh, si u duken këto vitet e çeverisjes së uh, vetvendosjes? Si ju duket ky ëh uh, kjo çeveri, ky ekzekutiv? Së pari, Kosova ka të regu sukses në mbajtën e zgjedeve të saj, po ashtu ka të regu sukses edhe në mbajtën e zgjedeve në vitin 2021, ku patëm një ndryshim total të pushtetit, dhe rënja e pushtetarëve të kaluar dhe ardha e pushtetarëve të ri pati një ndryshim të pushtetit pa asnjë problem me të vogël dhe kjo duhet të vlerësohet për të gjithë në Kosovë, ndërsa sa i përket vendosjes do subjekt i cili ka pak seriozitet në politikë dhe angazhohet është i destinuar që të vijë në politikë, ndërsa vetë ka pasur një angazhim shumë të madh në aktivitetin politik dhe ka qenë e pritur që ajo në ditë të vinë në pushtet. Sidomos kur u akumuluan rrethonat që ajo të vinë në pushtet. Madje rezultatin e saj e kanë pritur rreth 52%, por doli pak mbi 50% dhe ishte një gjë e mirë sepse krijoi një ndryshim politik dhe i jepi hapësirë një kuadri të ri që të vinë në pa. Andaj mund të presim edhe në të ardhmen që gjërat e tila pra të përsëritën dhe askush mos ta marr politikën si një pozitë të përhershme. Në e, për çka në çeverisën e vetëvendosur është fakti se gjatë periudhës shumë njerëz aty kanë dhënë një kontribut shumë të madh për këtë subjekt politik dhe sot ata njerëz në një vënë janë të paprekshëm në kuptimin që nuk mund të shkarkohen lehtë nga detyrat që ju janë dhënë në qeveri dhe duke pasur këtë në këtë pozicion të tyre, atëherë ata mundën që sa do pak të mos punojnë në mënyrën e duhur në qeverisë dhe kja dëmton edhe vetë pozitën e Zotit Kurti si Krye Minister. Mirë po, Zotri Kurti në përgjësi ka pasur pak faktin e rendë, sepse në të dy qeverisit e ti ndodhen kriza, në qeverisin e parë ishte kriza me Covid-19, ndërsa në qeverisin e dy lufta në Ukrajin, inflacionit dhe gjitha këto ishin e, disa probleme që ishka këtuan, jo vetëm qeverisës së Zotit Kur, për shdo qeverije në Kosovë dhe në këtë mënyrën, do shta nuk e lejuan që ta jap kontributin e vetë në mënyrën me të mirë. Mirë po, me gjithat, kjo nuk është një ashtyë, sepse për qëtë qeverije në botë kanë marrur masat e nevojshme në forma ligjore, por edhe në forma të pakove që të përgjigjen inflacionit, tërsa Kosova nuk është që ka të reguan të një rezultat, rezultat në këtë qeshtje. Por, në prizmin e atyre që një farmbyre nuk e mbështesin, ose nuk e ka mbështetur as njëherë në lëvizën me vendosje. Nështë ta tinglon pak si uh, mirë po, si pyëtje, uh, a ishte gabim ardhja e saj në politikë? Uh, Ardhja e saj dëmëha në, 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 në pushtet? pushtet. Uh, ardhja e një subjekt politik në pushtet do të ishte gabim, vetëm nësa e subjekt politik është kondra e Kosovës kundra interesat të Kosovës. Dhe une nuk e në një parti politike cila është serioze, që ka qenë deri me tani dhe është tani në poshtet që është kundra interesat të Kosovës, pa që ka mund të kene mos dhe qasit e ndryshme politike, andaj nuk e shosë si gabim mardin e vetë vendosës, për kundra zi e shosë si një frym e cila ka ja, një frym të në stadin politik dhe në stadin e qeverisës, Mirë po, Leveveja tani më banë në bisupe disa qështje shumë të rëndësishme, sepse aja më banë në bisupe projektin e saj për ndryshimin, për ndryshimin në Kosovë, për ndryshimet në qeverisit dhe gjithësës e është më banë në mbi supe edhe japjen e mesazhit të qytetarët se ndryshimi i votës nuk është çështje e gabuar apo është çështje e gabuar. Kjo është shumë e rëndësishme sepse nëse vetëndosi nuk tregon rezultate, atëherë jepet një mesazh se ne duhet të mbetim gjithmonë tek partitë të cilat jemi mësuar të votojmë dhe ndryshimet nuk janë realisht ndryshimet të cilat ne mund t'i presim. Andaj nuk e shoh si formë të gabuar që ardhin e vetëndosjes në pushtet. Po për opozitën, qëfar mendimi ke? Si, si po funksionon opozitarizmi në kërshi, i qeverisë? Opozita të njëshme akoma nuk është mësua me rolën e saj të rivi. Dhe kjo është për faktin për dy arsye. Qëndrimi i gjatë në pushtet e, ja ka kriju mencin që e, ata të të mbesin gjithmonë aty ku janë. Dërsa roli i ri në opoziti kanë gjetur mes një hendeku të madh sepse ndryshimet e mëdha politike, dhe heç që e figura o kërësorë politika, atëherë atë adha e lëmë një munges dhe me një pa aftësi për një kunder përgjigjën dhe i qeveris. Mirë po në anën tjetër opozita të nishme po ashtu edhe nuk është shumë e gashme që ta rëzoj pushtetin, pa që nuk i ka votat. Sepse ardhe tyre në pushtet të një është në një kohë kur Kosovë është një kohë krizë, tërbota është një krize, po në një kohë krizë, në anën tjetër dëshërën që marveshin e finali me Serbin të jalen e dorë levizës vetë që është tani në pushtet. Kjo qështje, kërkojnë djesë të pot në ndërprej edhe bëmë, bon, kjo qështje si e friksan opozitën? Qështja e, marveshjet, po. me marvesha me Serbin nuk do tjetë ideale. Sa dhe që ne kemi marë pavarësinë, po shpallë e pavarësis nuk ka qenë ideale, nuk i ka përmbushur gjithë dhe preqmerit e popullit të Kosovës. As pak ku jati nuk i ka përmbushur për të e popullit të Kosovës. As marvesha finalin nuk do t'i përmbush gjitha për të tona. Dhe gjithmon do t'a ketë do t'at vend për kritika me shumë sësa për lavdata. Sepse opozita ka për qëllim kritiken dhe jo lavdaten. E, ta ata do të mundohen që në këtë stad t'ja len në dorë levizës vetë vendohë si marvesha finalin me Serbin dhe të kenë kritika të mjaftushme që të vinë në pushtet duke anatemuar vetë vendosëm çka ka bërë atë marrveshje. Opozita tani duket shumë e heshtur dhe më së shumti aktive janë mediat në fushën e opozitës dhe njerëzit të cilët nuk janë pjesë e parlamentit të Kosovës. Ëm um, duket logjike kjo në këtë kontekst sitush, um, me gjithat, uh, si thosh. Ëm megjithat si është funksionimin e uh, shtetit në këtë rast të udhëhecur nga vetëvendosja? edhe në planin e diplomacisë, sepse duke të sigur, këto krizat e, si që the dhe ekonomike, e, në rafshin e sistemi të arsimit, sistemi dritsis, nuk është qenë, me në rajgju kush e diqka në kuptimin e mirë nga vendosja mirë, po edhe në planin e diplomacisë, Kosovë nuk është që ka ndonjë paracitje dinitoze fatkesisht pozitat e politike dhe administrative në Kosovë nuk është që e ndarë në me meritokraci. Ato e ndarë në baza partijake, në baza subjektive, në baza militantiste, nepotiste dhe format e tjera. Tuk e qënë kështu personat e cilët e kanë marrë këto pozita në ministri të ndryshme dhe agjensionit të ndryshme dhe diplomacinë e Kosovës nuk është që kanë dhja shumë vetën përgjës të i pozitës, sepse realisht ata kanë qenë përgjës në dhe të i pundhënësit të vetë për të cilin kanë punuar me heret. Kjo e ka demtu shumë Kosovën dhe në anën tjetër, këta njerëz duke marr vetëm me këto çështje, subjektet politike në Kosovë kanë harruar se Kosova duhet të krijojë një mendsi strategjike. Pa u krijuar një mendsi strategjike nuk mund të krijohet asnjë strategji për zhvillimin e politikës së jashtme. Edhe Kosova politikën e jashtme ka zhvilluar në një form krejtësisht anarkike. Pra nuk ka pasur një koherencë të politikës së saj. Kush ka ardhur në pushtet kanë bërë si ka dashur në këtë formë dhe politika është po vetëm si një bombë e cila kur shpërthen, e thashme i, i gjuhën në forma të pakontrollueshme. Por nuk është se po shohim ndonjë ndryshim eventual edhe tani në këtë formë. Pra nuk ke kemi një dokument që mund të themi që shiko kjo është strategjia e Kosovës është e vëzhgjeshme për kaq vite dhe parashëh zhvillimin e diplomacisë së saj në këtë mënyrë. Andaj prodhohen edhe rezultate negative në Kosovë, rezultate të cilat nuk janë shumë të mira për shtetin e Kosovës dhe moskrimi një identitetit të tillë diplomatik është duke dukun akushtuar se tek ndërkombëtarët, tek shtetet serioze po shihemi si një partner jo i sinqirë, si një partner i cili nuk i avlien të bashkëpunoj me neve, por duhet të na imponohen gjerat. Pra, mëskrimi në identiteti dhe mëskrimi në mënësi strategike janë dy mungesat matë mëdhaja që duhet të bëhen e diplomaci në Kosovës, në politikën e jashtë të Kosovës si të rësi. A, duke të dhe tha, shtresimi i problemeve dhe nuk e të rafsh i hakmirët një farmënyre edhe vëndosjes, vë më nga që i kam bëha bo partitë politike para prake? Po, po pa tjetër, sepse diplomacia, ne i shojmë shtetet serios. Ato kanë diplomacinë në dorështë për 50 vite të arshme. Dhe në këtë mënyrë kryo të diplomacia seriosa. Në Kosovë nuk është kryo një diplomacia tjilë. Dhe duke më su kryu një diplomaci e tila, atëherë ka kryu dhe më thonë që vendet të cilat nuk janë pro Kosovës të kalojnë në avantaj dhe të ashvridzojnë këtë mungjesë të Kosovës. Në këtë e rast, Serbia. Kemi parë rastin e fundit për shembull kur patëm deklaratën e Escobar dhe deklaratën e Hillit, pastaj deklaratën e Çelotit i cili neutralizoi atë. Hilli tha në Serbi do të rriten investimet amerikane gjatë vitit 2023, Escobar i tha nuk bëhet fjalë për njohjen Kosovë, e Kosovës tani. Po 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 parafrazoj zotrin Escobar dhe ishte vetëm me ardhja e qelotit këshiltarit kërsur Amerikani cili neutralizoj këto deklarata kundra e Kosovës, sepse vërtet ishte një defensive madhe e Kosovës me këto deklarata anti-Kosovës, mund të themi. Ata nuk ishin deklaratën e vetë, vetë që këta persona ishin anti-Kosovë, por ishin deklaratët të cilat ishin të imponuara ose të në mënyrë të drejtë për drejtë apo jo të drejtë për drejtë nga lobi i fuqishëm serb që është duke bërë dhe nga mungesa e mendësisë strategjike që është duke zhvillu Kosova. ë do të dalim edhe te pozicioni i Kosovës në aspektin gjeopolitik, mirë po dhe raportet e saj sidomos me shtetet e bashkuara Amerikës. Mirë po më intereson diçka në këtë kontekst i ke i keni komentuar së fundi edhe të ashtuquajturat çnjohje të vëndë të huja në raport me Kosovën. Është uh, si pas uh, Beogradit zyrtar, numri i shteteve që e kanë njohur Kosovën është uh, bukur i madh. A vërtet ekziston ky lloj fenomeni, edhe ai ka ndodhur Kosovës këtu. E, së para duhet të shkërojmë diçka për publikun, e komplet njohje të gjithë botës nuk e ka për shembull Asvendi nëshin Mali i Zi. Por megjithatë është pjesë OKB-së. Nuk i ka komplet njohjet e botës, shtetet e botës as Izraeli por është pjesë e OKB-s. Plot shtetet e botë tjera nuk i kanë njohjet. Ë, njohjet e, e, e tërësisht mëran në momentin që bësh pjesë e organizatës kombëtarë të bashkuara. Pastaj duhet ta kemi parasysh në Kosovë, opinioni që është duke paraqitur te publiku është i pasincer. Dhe kur po merret i pasincer, po të dalin me libra të lexuar në formë bazike që nuk ndodh shnjoja në marrëdhënë në ndërkombëtare. Duhet të shprehemi në formën më të thjeshtë. Nëse ne një person e kemi njohur para 10 viteve dhe atë person 10 vjet nuk e kemi pa, nuk kemi komunikuar me të, nuk kemi biseduar, nuk mund të thohemi se e njohim akoma. Mund të themi se e kemi njohur para 10 viteve, sepse për 10 vite ai person do të shtai ka lexuar një mi libra, do të shtai ka kryer 3 fakulteti, ka bërë 10 vjet për vojë dhe nuk është më i njëjti. Andaj edhe ne me shumë, shumë shtete nuk kem kriju mardhanje, nuk kem kriju bashkëpënim, nuk kem dërgu asë ambasador të drejt për drejt, apo jo të drejt për drejt. Dhe duke mos kriju kontakte me ta, atëherë kem leju që personat shtetet të si cilat janë kundra i Kosovës të kryoj një ljob me ta, të kryoj një mardhenje me ta, me ato shtetet dhe në këtë mënyrë të shfridzojnë dobsi në aty shtetetve kundra i Kosovës. Si që është me rasti i togës dhe i disa shtetet e tjera, të cilat janë shtetet e dopta, nuk është që në shtetet e fuqishme të cilat kanë edhe ato një politikë koherente një shtetë të fuqishme një shtetë të para falimentimit me shumë probleme, gjera që shtetët si Serbia me zisprejsin të korruptojnë dhe të shfridzojnë por e, Kosova do të ishte mirë ta kuptonte një gjë, që shnjoja në marrëdhënie ndërkombëtare, procesi i tërheqjes së njëjës ekziston. Dhe kjo ka ekzistuar që nga viti 1932 me doktrinën Stimson. Andaj si doktrinë e tillë kjo nuk është që zhvilluar në formën siç janë zhvilluar doktrina të tjera, por megjithatë është ekzistente dhe po shrihet që po ndodh tani. Tërheqja e njëjëve të tilla, Duk këto shtetë ndoshta nuk janë të rëndësishme për Kosovën, siç mund të them janë Gjermania, Franca, Britania dhe shtetet e tjera, por megjithatë japin mesazhin që Kosova nuk është një shtet stabil i cili ruan njohjet e veta dhe japin një mesazh negativ të shtetet të cilat i rrethojnë këto vende në Afrikë dhe Azi. e dëmtojnë imazhin e Kosovës. Kosova nuk po arrin këtë të mbroj. ta mbrojë, ta bëj pra një kundërlobim, kundërlobim kundër Serbisë, e cila po e shfrytëzon këtë Munges të Kosovës, a besoni se ka kapacitete për t'ju kundërvyrë pse lloj kësaj fushatë të Serbisë? Kapacitetet krijohen. Ë, shteti krijon kapacitetin në momentin që i kërkon kokat e mençura brenda vendit të saj. Dhe nuk shikon vetëm kokat të cilat e janë militantë të tyre, kokat të cilat folin pro të tyre ose kokat të cilat e realisht kanë dhënë një kontribut parriak. Pra diplomacia është një proces edhe korpusi diplomatik është një proces i cili krijohet duke ofruar njerëz të cilët janë ajka intelektuale e vendit. Andaj plot njerëz në Kosovë në momentet e caktuar janë të gatshëm të punojnë për shtetin edhe pa parë, edhe pa ndonjë ofertë tjetër por vetëm e vetëm që ta heqin ka kjo kriz diplomatike që është Kosova, por bëhet shumë që as në të kaluarën as tani as kush nuk po mundohet të ta bëjë këtë ndryshim a shef vullnet politik për janës qeveris, për janës partis në pushtet, për të kanalizuar energji në këtë drejtim, në kuptimin për të rehabilituar diplomacinë? Ta shte format e ndryshimit e njerëzën e në në Kosovës nuk është një proces i letë sepse ata persona kanë kontrata, kanë vendet të siguruar të punës, të cilat janë bërë në mënyrë ligjore. Pashkarë shfarë i nërë, për me gjithatë e janë bazuar në list, dhe Ata nuk mund të shkarkohen, ngarkohen lehtë. Por duhet të gjejmë metoda të tjera, të cilat janë do të thotë në forma të vettingut, në forma të, të rezultateve të punës dhe në këtë mënyrë të bëjnë ndryshime e nevojshme, gjëra të cilat nuk po bëhen. Pra, shpesh herë kemi pas që bëhen disa tema në Kosovë, por mbesin vetëm tema dhe nuk zhvillohet matuti. Kjo pra tregon se nuk ka gatishmëri ndoshta kemi pa po, disa tema që janë hapur edhe për diplomacinë e ndryshimit në to, por kanë mbetur tema. Dhe kjo nuk tregon gatishmëri. Gani herë ndoshta e, duhet të krijohen edhe grupe politike ose grupe të shëlltarëve të ministrës e cila do të angazhohej në këtë stad që ta ndryshojë imazhin e Kosovës, edhe në rastet kur nuk mund ta bëjë ndryshimin e atyre personave me ligj. Por për momentin e gjithë diplomacia është e fokusuar vetëm tek një person, tek kryeministri i Republikës së Kosovës, gjë që e rendon shumë pozitën e kryeministrit sepse pozita e kryeministrit ka edhe me 10 tra punë tjera. Mendon që ai është duke kryer rolin e, e ministrit të jashtëm? Po, për momentin është, duke luajtur rolin e ministrit të jashtëm, është duke luajtur rolin e ministrit të punëve të brendshme. Të dy rolet është duke luajtur zotri Kurti për momentin. Janë të dy ministrit më të rëndësishme dhe, këtu në të dy ministrit unë nuk po them që këta persona nuk janë të duhur, por në vend gjithmonë synohet që të jenë persona shumë të mirë sepse janë dy ministrit më të rëndësishme, janë krahu i majtë dhe krahu i da, i qeverisë dhe në mungesë të ti ata duhet të marrin vendimet e rëndësishme. Mirpo deri më tani kemi pas po që të dy pozitat është duke mbajtur zot kurti, dhe vetëm ai angazhohet në politikën e jashtme. Ë, uh, dhe ndalim të te rasti i Martin Berishajt. Besoj je në rrjedhë i ke lexuar raportet e mediave sllovene edhe ato që kanë raportuar mediat vendore rreth dyshimeve se ai është involvuar në një aferë korruptive. Ëm, uh, si e shihni si rast, si e komentoni si rast? Ë, gjithmonë në në kuadër të pa uh, paragjikuar fajsin apo mos fajsin e zotrit Berishaj, ë Kosovës, Kosova vazhdimisht ka është lëndu nga disa diplomatë të saj. Në të kaluar, më përshamë, ka qenë lënduar me votën e Japonisë në UNESCO për shkak të sjelljeve të pahishme që i kanë bërë disa diplomat të Kosovës. Pastaj ka qenë lënduar në diplomaci për shkak se një person, një person në Sloveni, një djalë një politikon i punsuar në konsullat në Sloveni ka bërë gjeste të pahishme dhe ka edhe raste të tjera që kanë ndodhur. Por rasti i zotit Martin Berisha është rasti më i madh që ka ndodhur deri më tani. Të paktë edhe aty është duke u bërë edhe një gjyq publik në momentin që ka dalë para kësaj herë zot rasti i zotrit Berisha do të ishte duhur që ai të shkëputej nga kjo pjesë diplomacisë dhe ta kërkonte drejtsinë e vet. Në këtë mënyrë nuk do t'i bëhej një gjyq publik Zotit Berisha, nuk do t'i bëhej një gjyq publik as qeverisë, as ministris, as Kosovës dhe ai do ta gjente drejtsinë do sta më shpejt. Por duke mbajtur domosdoshmë në atë pozitë, atëherë po e lën kuptimin e dashakçinjve të Kosovës që të lobojnë kundra e Kosovës që kinë së Kosova pëmbanë personat të cilët janë të korruptuar në diplomacinë e saj. Kështu e bëjë paracesin tituit, ndërkom të artë e medjave, duhet të kemi përshyshë që sot medja të një rol shumë të madh dhe një pjesë madhë e tyre nuk është që janë të sinqerta në transmitimin e lojmit dhe sot për shambull e kemi Sputnikun e Rusis përveç në Serbije, u shkon edhe në Brazil dhe në vendet të ndryshme të botës, dhe ata e japin lajmin në këtë mënyrë për dashka keqësi në Kosovës. Dhe ne nuk mund t'i bindim atëherë ato vende që jo nuk është kështu, pas shka që ne mund t'a dim të drejten. Nesër edhe nësë Zotri Berisha i deli pafajshëm, fajshëm, Në përbot prapë nuk do të merret vesh sa a doli pa fajshëm apo nuk dol, por gjithmonë do të mbetet hija e zezë se në diplomacinë e Kosovës ka njerëz të cilët janë të dyshuar për afera korruptive. Duhet ta kemi rast parasysh rastin e Sebastian Kurz, ish kryeministri i Austrisë, i cili në momentin që ju bën një akuz publike e, që ka përdorur paratë publike në fushatë elektorale, e më njëherë e dorëheqje. Dohën qëndrimi i ti, si teje, në këtë pozit ku është, si ambasador, e dëmëton Kosovën, e dëmëton... E dëmëton i si... margjën e Kosovës, por e dëmëton edhe i margjën e Zotrit Berishaj. Sepse, a i do të argumentoj pa e ti, dhe në këtë mënyrë të mërë me të dyja rastet, si kur e lëndon në të dyja rastet Zotrit Berishaj, edhe Kosovën. Por si kur të mërë vetëm me pa e vetë, ndërështë do të ishte proces që do të me shpejt, dhe prap të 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 sepse pozita ambasadori nuk është një pozitë i cili nuk mund të rikëthejet prapë Zoti i Berishaj. Shkur tani për tani ajë dë duhej në kushtet normalet të jepë të dërheqe? Po, dë të ishte drejt të jepë të dërheqe, të liran të postin e ti, jo të arri e të post qeshtë i ashkarkimit, dhe të ambron të vetën me argumentet e nevojshme, në këtë mënyrë duke mbroj vetën e mbron edhe Kosovën, sepse ajme që është njëri i Kosovës, është njëri i jukënjë, dhe unë nuk do të doja që ai person të del të i fajshëm dhe në këtë mënyrë të fajsoj edhe Kosova që po çet njerëz e të cilët merren me krim. Është shumë e qartë. Le dalim te pozicioni i Kosovës në rrafshin gjeopolitik. Për herë ka pasur kritika, akuza që vesa në raport me uh, qeverinë aktuale se po i shkput raportet e saj me alatet ton, si fjallë vjenë në shtetet e bashkurat Amerikës. A i ndëmtuar ndë njëherë këto imazhe, a vazhdo Kosova të mbetet në interesin e Amerikanëve? Apo e kemi, i kemi dëmtu këto raporte? Se si për të fillim, Kosova nuk ka aftësin që të i prish mardhenit me Shëbeon. Qeveria mund të aket një aftësi, por mund të shvizoj përkosisht atë. Dhe për plasit me aleatet nuk i ka pasur vetëm kjo çeveri, kanë pasur edhe çeveri të kaluara. Në momentet të saktuara, madje nuk është për të përmendur emrat e personave pasi nuk gjendën në Kosovë, por për plasjet e tyre kanë qenë, domethënë, as të fuqishëm me disa aleat të Kosovës në të kaluarën, saqë janë detyruar pasaj të bëjnë hapje të ndryshme edhe me vendet të cilat nuk do të duhej të hapshin në forma si kanë bërë. Por e, Kosova e, është pjesë e gjeopolitikave më të mëdha të vendeve të fuqishme. Pra ne nuk jemi një vend i cili prodhojm gjeopolitik, por ne absorbojmë gjeopolitik të vendeve të fuqishme. Tash është aftësia e shtetit të Kosovës si mund të gjej veten në këtë e, korelacion të rrethonave. <coughs> SHPO-ja, Kosova është pjesë edhe e hartlandit, do të thonë e zemrës së tokës, është pjesë e gjosmehenës të tokës, ku është pjesë e rëndësishme strategike, por edhe e rimblandit, ku bënë pjesë në teorinë e brigjëve. Pra, zemra tokës dhe teoria e brigjëve, të dyja këto janë pjesë shumë të rëndësishme për shpjegimin e geopolitikës. Në të, dy, të dyja teoritë të thojnë që kush e sëndon Evropën një glindore, e sëndon zemrën e tokës dhe i sëndon edhe ishojt e botës. Andaj ndodhen edhe jo rastësisht përplaset me të mëdha në zonën e Evropës juglindore, sepse këtu përveç që përpla ka përplasje gjeopolitike, ka edhe përplasje ideologjike dhe përplasje të civilizimeve. Ë duke qenë pjesë e këtyre strategjive të mëdha, Kosova është shumë e rëndësishme për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ë as më mirë kur e, jemi vend fqin me një vend i cili është antiperendimor, dhe është një vend i cili absorbon politikat e Kinës dhe Rusis. Dhe Kina dhe Rusia shohin e Serbin pra si një vend ku mund ta shpërndajnë politikën e vet në Ballkan. ë por nëse ne vazhdojmë me një qasje të tillë dhe Serbia në një moment të caktuar mund të ndryshojë qasjen e vet, të bëhet pro perëndimore dhe ne akoma nuk e kemi konsoliduar shtetin, nuk e kemi konsoliduar kufijtën. Do të ishte rrezikshme? Do të ishte rrezikshme për ne, sepse pastaj Alehatve përëndimor nuk do t'ju interesant të shumë se kushtrijet kufini nëse do e kishën edhe Serbin në zonën e influencës së saj. Dukët sigur Serbia nuk e shrydzon mjaftu shumë këtë kontekst? Në anën tjetër, Serbia nëse do të bej e, për përëndimore, do të ahum të rëndësineve strategike. Sepse duke shfridzuar e shfridzuar ndaj njojës e Kosovës, ndaj marveshjeve me Kosovën, behet e, pik josh se për përendimin, dhe në anën tjetër duke qenë pro po ashtu bëhet pik josh se për përendimin, por duke mbajtër edhe rusinë dhe Kinin janë rritër vetës rëndësin strategjike të saj. Më tinglonë si kur, si kur si, si shtetë Kosovë nuk i ka shudzuar mjaftu shumë interesat e shtetëve të fuqishme në këtë rast pikpamit që politika Amerikani ka për Balkanin, një farmë njërë këtë kontekstin e luftës diplomatike që po vjen pas luftrave balkanike për të ashtrirë ndikimin edhe për... Kosova nuk e ka shfridzu as pak. E, këto se jo pak. Ta shtetet kategorizohen në format e fuqisë të tyre. Kemi superfuqit të cilat e kërjojnë geopolitike në dërgëmtarë që Kina, Rusia dhe në një vend tjetër. Kemi shtetet të cilat janë fuqi, por që nuk janë në nivelin e superfuqisë, por që kanë dikim të kësu fëqit, një e tilë mund të apërmenim është Britania e madhe, pas të e kemi fëqit regionale, një për tyre mund të apërmenim për shambull është e, Turqia, pas të e kemi edhe shtetet të cilat janë e kategorinë e 4, të cilat nuk kanë një fuqi të influencimit të gjeopolitikave të mëdha, por këto dy shtete ndahen në dy kategori nën në kategori. Kategoria e parë e këtyre shteteve, nën në kategoria e parë e këtyre shteteve është shtetet e menqëra, të cilat din që ta drejtojnë e, interesin e vetë, ka shi interesave të fuqive të mëdha, dhe në këtë mënyrë bajnë balancat të shumë fishta, dhe kategoria e dytër të shtetët të cilat përplasën nga ujrat e fuqive të mëdha, nga geopolitikat të mëdha, dhe në këtë mënyrë gjendë në askon, për vetëm marrin minusa dhe duke marrë minusa arrin dhe në pikën sa mund të ahumbin edhe shtetsin. Në këtë pikë është Kosova. Pra asë njëherë nuk kemi arritur të behem një i menqër, i cili i shfridzon interesat e fuqive të mdha për interesat e veta dhe në këtë mënyrë duke orientuar interesat e veta me ato ne të bëjmë ata investus të madhë në fushën ekonomike, në fushën ushtarake dhe në fushat me interes për neve. Dere me tani, ne kemë arritur që ata të vini vetëm për një gjë, që nuk jemi shtetë serios, dhe nuk mund të shihemi si partner, por shihemi vetëm si një shtetë që duhet të impërnohë në qeshtje. E, e, ne shtetët përrendimore, shtetët përkrasë, por edhe shtetët jo përrendimore, si të shqia, zakonisht neve nga kanë posë si aljat por ne duke mos i konsideruar tha sikur aleat edhe ata kanë filluar ta humbin këtë aleancë me neve. Dhe duke kthyr këtë aleanc në imponim. Tash aleanca dhe partneriteti dallojnë në sferën se partneriteti bashkëpunon vetëm në sfera me interes të madh. Shembull kemi SHBA-ja dhe India janë vetëm partner që bashkëpunojnë në çështje me interes shumë të madh, por nuk bashkëpunojnë në çdo çështje. Dërsa aleatet janë aleatet përëndimorë shtetet dhe bashkimit e Europian, këta bashkëpunojnë në shumë fusha. Dhe ne kemë filluar që ta humbim këta rëndësi për ta, pra ne nuk përshimi me si aleatë. Uh, mirë që përmanë dhe Turqin, uh, të kryot për shtypja si urgëto vitet e fundit raportet me këtë shtetjim iftohur. A uh, kanë qenë politikat të menqura këto uh, në këtë rafsh të raporteve Kosova e ka... pse ndoshta... Kosova në ka, ka 5 kohi. aliat strategik. Jënë shtetë e bashkurat e Amerikës, është Britania e madhe, është bashkimi e Europian, është Turqia dhe është Shqipria. Të gjithë këta aliat strategik ne duhet të iruim si sy e bali që ka të të populli. Në këtë kuadrë pra është dhe Turqia. Turqia është një vend i cili, e, kur ka intervenu NATO në Kosovë, Një, ka qenë një prevend me të fuqishme për kaoset të natës dhe një prevend që ka shfrizu artillerin e saj për granatimin e qarqeve ushtarake serbe të cilat jenë shfrizuar për gjenocid në Kosovë. Êshtë prevend të para që ka njohë pavarësi në Kosovës, një shteti cili ka investu në shumë sfera në Kosovë, e, ka rrët mbi 650 projekte që ka investu në Kosovë, dhe duke pasur gjithë këtë background, atëherë nuk mund të anashkalloha si shtetë. Po ashtu nuk mund të anashkalloha si shtetë, sepse pozita e saj është një pozit strategjike, është një pozit e cila bend transitin e fuqive ekonomike dhe fuqive ushtarake, po ashtu dhe fuqive politike. Përveç tjera është një shtetë i ciljerë duke u bërë një fuqi regionale, Të gjitha këto karakteristika për Turqinë duhet të trajtohen me kujdes nga Kosova dhe ta mbajmë afër si shtet. Ne nuk kemi pozicionin që të humbim një aleat sikur Turqia ose sikur SBA ose sikur kushdo. Ë interpretimet në Kosovë që bëhen që SBA është shtet perëndimor, Turqia është shtet lindor, mos të harrojmë që shtetet kanë interesa dhe jo shumë dashnimes vetë dhe interesi jon madhor është që të ruajmë bashkëpunimin dhe aleancën me sba dhe me Turqin, sepse edhe SBA dhe Turqia janë aleat mes vetë dhe, me dhe bashkuani në NATO. Ne edhe disa persona nuk e di ku e shohin për qarje këtyre vendeve, përshë ja shtojnë në gjuën ditore që bëhet, por në poflasëm në diplomacinë e gjerë, për qarje në, në dërmjet vendeve të si shëbëoja e Turshia që ta bej këtë Kosova. Pra, Turshia duhet të mbahet afer nga Republika e Kosovës dhe po ashtu të i hapen dyrë për investime ekonomike, bizneset të tyre, ka një zhvillim të mirë në stadin e Kosovës, sepse nuk është si më përpara, kemi pasur të thot skandale të haraqet në të kaluan që në bërë publike. Tash me duke si kjo ka filluar të bje. Atërë pëse mos të ashvizojmë ne këtë qeshtje, që të marrim investime edhe nga Turqia. Kjo nuk do të thotë që ti lëm pra pa të tjera. Kosova ka nevojë për investime të gjitha shteteve, të cilat janë në interes të Kosovës dhe në interesin e përbashkët të dy shteteve. Ëm uh, jemi pothuajse afër fundit të misionit, prandaj uh, po përpiqem ta riformuloj edhe një herë një pyetje që ndoshta e shtrova po minuta më parë. Uh, nëse do të përqendrohej ë uh, qeveria jo vetëm kjo aktuale, por edhe çeverit paraprake në zhvillimin e vendit. Nëse do të forcoheshim ekonomikisht, a do të reflektonte kjo edhe në rrafshin diplomatik, e, shkurt a do të na merrnin më seriozisht shtetet e tjera? Dua ta përmend një fakt për t'ju përgjigjur sa më saktë pyetjes suaj. Në Serbi kemi parë që ka investitor për shumë vende të botës, ka nga Turqia, ka nga Gjermania, Austria, vende Kina, oh. Kina, Rusia gjitha vendet e botës bra janë tuk e, kanë investime aty. Tash, gjitha këto vendet duke pasur investime nese në një luft, thonë që jo, ne nuk mund të bombardojmë këtë vend, nuk mund të pushtojmë këtë vend, sepse kemi interesat tonë aty, kemi investitor tonë aty. Por a mundën Kosovën, do shta mundën, sepse nuk kanë asë një investitor në Kosovë të rëndësishëm. Kosova nuk e mban asë një investitor të matër të shtetëve të fuqishme, përvec se disa dikimet e vogla. Andaj e, ne duke e zhvilluar tetin e aspektin e brendshëm, merremis së pari shtet serioz, pastaj merremis edhe si shtet i fuqishëm në diplomaci. Por kur ne jemi shtet i pazhduar ekonomikisht, nuk kemi një shtet ligjor, nuk kemi një arsimim të duhur ne nuk mund të japim edhe arsyetim e shtetëve aleatë të Kosovës, për shembull shtetet të Bashkuara të Amerikës, Gjermanisë, Francës, Turqisë ose kujt që të na mbrojnë në marrëdhënie ndërkombëtare para shteteve të tjera. Se çfarë do të paraqes për Kosovën, një shtet i cili ka regres ekonomik, një shtet i cili ka regres në fushën e drejtësisë, që nuk mund të gjejë askush e drejtësi, pastaj një shtet i cili janë duke ikur me të madhe, popullësia saj dhe jo vetëm rinia, por e gjithë popullësia saj, të gjitha këto janë faktorë të cilët na lënë prapa në zhvillim. Andaj e përmendëm edhe më herët që diplomacia dhe politika jashtme do të uita kërte një ministri të mirë dhe jo kryeministri të menaxhon të këtë pozitë. Sepse kryeministri do të muj do të duhet të merrë edhe me çështje të tjera brenda vendeve të cilat e forcojnë dhe e mundsojnë politikën e jashtme të jetë më e mirë, duke mos pasur çështjet e tjera në politikën e jashtme ka të bëjmë të mirë. ë uh, shumë e qartë. Çka uh, si është procesin, ë uh, pytja fundit, si është procesi në bisedimeve? A je ë uh, uh, në radhën e atyre optimistëve që besojnë që uh, një marrëveshje e mundshme përfundimtare, ndoshta jo me njohje reciproke, mirë po ë uh, një marveshje që do t'i shuën të trazirat në Balkan, do t'a rjetë shumë shpejt. Um, Edhe si, si e shenë, do shta um, atë kushtin që i është vënë Kosovës për uh, asociacionin? Asociacioni i komunave me shumit sërbe që është proklamuar e mire, sa i tani është që nuk synohet me të bëhet një asociacion ose nuk bëhet presion që të bëhet një asociacion me kompetenca ekzekutive, por kërkohet që të bëhet një asociacion i cili është konform ligjeve të Republikës së Kosovës. Pra, ka një zhvillim pozitiv në këtë kuadër. Por çeveria e Republikës së Kosovës nuk duhet të bëhet një refuzuese e vazhdueshme çdo gjëje. Duhet të bëhet edhe një çeveri e cila jep alternativa Ne nuk kemi në një pozitë që mund të shtyjmë prapa dhe të themi jo shtetëve të bashkuara të Amerikës që të mos realizojnë diçka. Por ne mund të themi që ato kërkesa ti bëjmë konform interesave të Kosovës. Pra, ti absorbojmë në mënyrë që na përshtaten në neve. Për shembull, ta marrim, sikur ta kishim shfrytzuar mundsinë që ju ju tha Kosovës që të shtyë vendimin për targat për 10 muaj, ne do të mund ato 10 muaj të shfrytëzonim për interesat e diplomacisë së Kosovës, ta themi po, në 3 muaj të parë do bëjmë kët, 3 muaj e dytë kështu deri në arritjen e 10 mujorshit dhe në 10 muaj duhet të jetë finale kjo. Edhe në këtë kuadër të asociacionin, ne mund ta bëjmë një asociacion me afatizëm, për shembull të japim disa kompetenca ë uh, mos themi kompetenca po dispozita kalimtare për atë, për shembull 10 vjeçare që të krijojë një mirëbesim, pastaj të japën disa e, levizje ose dispozita si që kanë sërbet në kuvende e Republikës o Kosovës, apo në qeverinë o Kosovës të kene dhe shqiptarët dhe komunitetet tjera në atë asociacion, por asësit të mos betë asociacionin pa marrë njohja e Kosovës dhe i Sërbija, sepse njohja e, e Sërbisë që do të amërë të Kosovë dhe të imbyllë të gjitha qeshtjet e hapura që janë dhe në këtë mënyrë do të mund të beja edhe një marveshje e cila do të zgjidhë edhe çështjet e tjera. Por nëse ne vazhdojmë të bëjmë marrveshje të cilat nuk janë përfundimtare, nuk e di ku mund të na çojnë rrethana të tjera politike dhe në rrethana të tjera politike, e, sikur për shembull ajo që është prem është në një marrveshje sikur dy gjermani që kanë bërë në luftën e ftohtë mund të japim një precedent Serbisë në të ardhmen në ndryshimin e rrallë thonë politike të pushtoi prapë Kosovën. Zoti kuçi ishte knaçitur kisha në Uh, studion e kuadrë. Falëndirët nga si edhe imja. Falëndirët shumë.